është Esma Tolulje, 86 vjeç. Kur i shoh shpinën unë shpirti im e din. Mas vdekjes time, ta jap shpinën edhe i dash i cop letër Formosa për Formosën Gjermani. Vdi këtu unë. Me qira gji brënda, ja, këtu është hyrja, ka ki parë. Ja, ku i kam futu që të paguj qiranë, paguj hotele, që shi kam lidhur. Të lutëm më ndimoni, me futë në shpintime, letë vdes në shpintime, të pakten. Ka me hangër, s'ka me hangër, ama qira s'paguj. Burime për stop kanë konfirmuar që ndryshimi pronësisë të këti apartamenti 55 metra katror ka ndodhur që në vitin 2021. Është kaluar në favor të zotit Haxhi Toluli, i biri i zonjës Esma, fal një marrëveshje dhe prokure që është përpiluar në Gjermani në gjuhën gjermane, është firmosur nga zonja Esma dhe Ebija, e më pas është përkthyer, është vendosur një apostile dhe është bërë një dokument i vlefshëm për Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, ku ka kaluar pronësinë nga Esma dhe Iliana Toluli në emër të Haxhi Tolulit. Nëse do të bëjë një durim nga prindët e fëmijës e tyre, duhet detyrimisht që kjo të bëjë me anë një kontratë durimi siç e përcakton edhe legjislacioni shqiptar në Shqipëri. Dhe kjo bëhet kalimi i pasurive të paluajtshme bëhet vetëm nëpërmjet noterëve dhe zyrave notariale në Shqipëri. Për të qenë të paanshëm, kërkojmë një shpjegim nga ana e zotit Haxhi Toluli. Në momentin që mliron kredin me burni, me noteri, me çfarë doni juve, unë vi prap firmos edhe nënës i jap çelësin të jetoj sa t'i ja ketë dhënë zoti. Haxhi Toluli, djali i zonjës Esma Toluli, bëri një premtim për emisionin Stop. Në rast se do të shlyhet kredia, atyre zonja Esma Toluli do të kthehet në banesën e saj. E në fakt Stop ka siguruar deklaratën notariale mes bankës dhe shpresa Tolulit të bijës së zonjës Esma. Që tashmë është shlyer kredia dhe prona, apartamenti në rrugën Margarita Tutulani nuk është më kolateral. Në momentin që mliron kredin, me burni, me noteri, me çfarë doni juve, unë vi prap firmos edhe nënës i jap çelësin të jetoj sa t'i ja ketë dhënë zoti. I kemi dërguar deklaratë notariale mes palëve të shpresës dhe bankës, ku tashmë për apartamentin që ishte lënë si kolateral, nuk ka asnjë detyrim. Pra, është paguar kredia, pretendimi që kishte djali juaj për sa i përket heqjes ose pagesës totale të kredisë në mënyrë që të japi të drejtën për të qëndruar në banesë. Tani, ne do provojmë që të kemi një komunikim me zotin Haxhi. Alo? Zoti Haxhi? Alo? E duke qenë se zoti Haxhi Toluli ka shkëputur komunikimi me motrat dhe nënën e tij, ka qenë emisioni Stop që ka vënë në dieni për zhvillimet më të fundit, duke i vënë në dispozicion në rrjetin social WhatsApp, madje dhe deklaratën notariale mes bankës dhe shpresa Tolulit. Por nga ana tjetër, zoti Haxhi refuzon që të përgjigjet, duke treguar kështu që nuk do ta mbajë premtimin e dhënë. Stop u takua sërish me Esma Toluli, që këtë radhë ishte në një apartament të vogël në zonën e Astirit në kryeqytet. Për 6 muaj, të afërmit e saj i kishin bërë pagesën e qiras së apartamentit. Megjithse i thamë se drejtori i Shërbimit Social të Tiranës po mendonte që të vinte në ndihmë në situatën që ajo ndodhej, kërkesa e Esmas vijonte të mbetej e njëjta, të rikthehet në apartamentin e saj. Për sa kohësh? Po për zotin nuk e marrin mend një 2-3 muaj po? Si e paguan? Sa e është pagesa? 200 pra. Edhe me pensionin tënde bën? Jo, më ka dërgu goca e Gjermanisë lek. Ke patur komunikim me djalin? Erdhi me gjithë grunë e vetë. Edhe jo do të më abete këshu, dhe unë me thanë të shpirtit i thash këte. Dua shpintime të vdes ku ka vdek i tatë. Kaq. Tani nëna, pyetja që i mundon të gjithë shqiptarët, dhe jemi transparent është fakti se ti pse nuk qëndron me vajzën që ke këtu në Tiranë? Po nuk qëndroj sa jo do me hikë. Nuk e di si ka planet e veta, nuk mund të ndryhë e burë, nuk e di tani, jam kupton, nuk e di që atë temë. Shpia jote ashtë e jotja. Jo dhe ndërë, jo nuk, am kupton, janë gjëra, ti e din mëse, nuk e je para unë e fundit. Drejtori Shërbimit Social të Tiranës, ka par rastin tuaj në emisionin Stop, dhe është rrugës për të ardhur për të takuar me ju. Të përqenë kjo shpi? Jo, nuk është punë asin përqenë, po sri do të shkojnë shpintime. Pra, qëllimi nënës në finale është që shkojmë banes, djali nuk i përgjigjet kërkesës. Çfarë propozoni, pra pasi u njohët me situatën nga afër të nënës Esma Tolulje? Ajo që neve do të propozonim ishte që
Ta t'i siguroni me njerë një stre, duke marrë të gjithë angazhimin tonë për pagesën e qeras, me sa mësuam familjarët këshim bërë për një periudhë 6 muaj qeran, shërbimi social qëtëror i Tiranës së bashku me bashkinë e Tiranës me drejtorinë e strehimit do të marri me njëherë në nënbërdi që pas 6 muajve të jetë siguruar që kjo pagesë të bëhet nga vetë institucioni, pra nga bashkia e Tiranës, gjithashtu dhe shërbimi social do t'i ngarkojë një jurist po dhe një avokat për të ndjekur të gjithë çështën ligjore në lidhje me pretendimin që vetë zonja ka. Shpresoj shumë, nëna, që kjo situatë në cilën ti je, të mos zgjasi shumë dhe ti të kthesh sa më shpejt në banesën tënde. Okej, faleminderit shumë.